Jemi tu fol për rastin Albin Kurti, çka ka pas problem në atë rast? Rastin për protestat e... Pse kanë refuzu me marë? Pse kanë refuzu me marë? E, ata dhe të përzjezin. Ata pse unë e zdiq. A vazhdojnë këta prokurorë me punu në prokurorisë speciale? Nuk e di dikush po, dikush jo. Nuk e di vesh kja është netore, kja është fakt. E për qëfar prokurorë speciale po flasëm kur nuk kanë mujtë qatë rast me marë? Kja është netore. Edhe shumë e sigur. Për çfarë prokurorie speciale flasim? Nuk e di, unë ato në veç për punë të emë, për zgjedhjen e për rastëve tjetër.